Nuk kanë të sosur të lashet për Sulejmanin ton. Një armik i rrezikshëm është afruar në portat e sultanatit. Ndërkohë që lufta është pothuajse e pashmangshme, hyrëmi ka të tjera shqetësime. Allah Allah, si po shkojnë këto punë. Prap, atmosfera e zymt këtu në palatin e sultanit. Hyrëmi është prap e mërzitur. E vet, unë se kam problemin që është e mërzitur, kam hallë mos mal shpirinatin mu, se mu në ka këtu. Për herë mu ma ras kjo. Tani unë s'dija si ta qetsoj këte security tip shushke, edhe po e mori rryma kjo t'kapi t'kam përplasit që ka përlyn. Kujti se isha... shushk ti mori pavler. O, oh, krye bukuri, mirë se erdhe krye bukuri, po flisja për këto grap. Krye bukuria sa tom. O, oh, e vetë, si thushti, jo, e kisha për këto gratë e palatit. Janë sa shushunja, këto lakë gjë në për palat, e kapa njërën të folë për ty, i thash, hey, ta kapa të rëta cila. Shumë mirë e këtë bërë. Sa e bukur e më bërë sot? Je bërë shumë e mirë. Je një ke një hije shi të veçantë. Mashtrus ordiner. Pse? Është vërtet kur e bukuri. Sharmi. Po je, si jam bërë mirë. Jam bërë shumë e bukur. Yll. Jo, ti je unike. S'ka si ty. Ashtu jam. Tani ndjehem edhe më mirë në fakt. Çfarë po, ju mundon? Çfarë më mundon mua? Prapë jam acaruar me Sulejmanin, shumë madje. Ua, tupe strafkulla. Tupe strafkulla çana gjeti. Prapë me Sulon, po ç'ke Sulo është i mirë, nuk është se ka bërë ndonjë gjë, sillet mirë. Po ç'ai mirë, mo ç'ai mirë? Ai mendon vetëm për vetën e vet. Po pse, unë mendoj sa e të do shumë ty, nuk e kuptoj pse e ka që acaruar me të. Mendon se mdo? Pa tjetër që do, aj për ty le kokën. Vërtet? Po. Thrite pra. Si ta, unë thash të do, jo se do. Thash, thrite Sulejmanin. Pa, marmi të shi nga gatroni se mbarë se e merë për tërë sa i ngele duke e thirë, unë tashi Sulejmanin për në pavën tashi. Ta thras prap? Thire urgent. Kërkojt me njerë nga bukuria, hyrejm, Srite more urgent, serdje, srite. Serdje, e vetë mi e vetë për të ratë. Kërkojt më njerë, dhe të sanë në rë i është... Që janë këta skenarista leshi, mërë, srite more ta mamë. Kërkojt, së taj, ishë... O, tano! Largo, shtiu se erdi që tani. Opa, sultan. Oh, kush më ndërpreu hapjen e çakrave nëpërmjet meditimit transcendental? Ha? Çfarë ka ndodhur? Ky sultan, më lejoni t'ju them, Hyrëmi ka i shqetësim që do ta ndaj me ju dhe është tepër e mërzitur kryemadhëria juaj. Është me nerva, e shof. Po sa herë në muaj të vinë ato moj grua që e me nerva se me shmendë. Tani, po së bëhe edhe seksist edhe ignorant. Ah, edhe seksist edhe ignorant në të njëtën fjali. Po. Ashtu është teksti. E, nese. Po, që të shqetson, Hyrëm, më thuaj pak? Tani më shqetson se po? Edhe një rrug tjetër që inaugurove prap me emrin tënde që uajta. Po normal. Unë jam sultani i madhërishëm dhe transmitohem në prime time në TV Klan. Ulu. Tani. Normal. Po. Qa kuptimi kanë të gjitha rrugët me emrin Sulejman? Nuk le do të robi një takim. Ku je të rruga Sulejman? 100 rrugë rruga Sulejman. Kur do? Ku po mpret të rruga Sulejman? Një sekund, do lësh. Po ku të vje ambulancët të rruga Sulejman? Po dale moj, do lësh takim ti, po me kë do lësh takim ti? Po dojle. Po me kë? Po, lafi që bie mo? Po jo, pëse s'ka ku bie lafi. Si bika lafi këshu. E tani dua një rrugë me emrin tim. Hyrëm, mos u bëj tashi te kanjozet, lutem. Tani. Tashi edhe njerë, në qofë se ke ndonjë pra... Të të blej vetë vendosjen? Cilën, Shqipëris apo të Kosovës? Atë të Shqipëris, mo, që të Kosovës. Jo, është malë kineza. E ka fjallin për rrugën, madheri, thot që ta ndryshosh. Tani, kur u martuam ne të dy bashk, po? Më premtove që do isha femra më e lumtur në botë dhe do mplotsoj çdo dëshirë. Çfarë po mplotson ti? Dakor. Po sikur ti ve emrin tënd, po? Një institucioni. Për shembull, kujt? Institutit të miratuar të kontabilistëve. Hyrem. Ja, bukur shumë. O tani, pra, e ç'është ky emër mo tani? Nuk e nxas bioja në Instagram këtë, dua emër rruge. Të lutem ta shihyrem, të lutem. Kështu fillojnë këta, madhëri, kështu i rrugë marrin në koncesion pastaj.
Por e pse ka kokën në vend akoma? Ky pse akoma s'ia kemi prerë ne këtë kokën? Po jam harruar t'ia presim. Jam shërbëtori juaj, un star që. Hajde diku shikoj se po bi dera. Stop. Ju kërkoj ndjes, pa nuk ju ndërpresun, ju ndërpret regjia. Njoftimi rëndësishëm. E dija që po binte dera. Tek porta e sultanit të madhërishëm është armiku. Ai do të negocioj për një herë kushtet e luftës. Le të vi pa umbërko Ragnar. Ore, po që pun ka ky këtu, moj hyrem? Ky vjen nga koha vikingve, ne emi kohën e sultenërve të shimë. Krye madheri, kush i shef këto detaj, këto budaliqe, këto koherenca? Mjafton që seriali ka personaje, let vin, let futet, hajde të keqe, nullu. Sulejman. Po e mbaj lojë, nuk pa puna. Si e Ragnar... Ragnar. Ragnar ta ngrot. Ragnar. Ragnar. Po ti si e... Armiku imi përjetëshëm. Po pse armik? Ullu, ullu. Si të shkoj rruga? Në fakt, na bën e lëmsh me këtë infrastrukturën, që ku do nga hedhë kokën, na del vetëm emri ytë, Sulejman. Po pse, unë nga trove ti? Po, unë bën e lëmsh. Po s'kishe pse? Ishe futur të rruga Sulejman? Aty drejt? Majtas futesh direkt të rruga Sulejman. Pasaj rrotullohesh, është një rreth rrotullim atje me emrin Sulejman, vjen dhe drejt direkt këtu të rruga Sulejman. S'kishe pse. Sa i trash. E nga trova, në fakt duhet futesh atë të rruga Sulejman. Dhe duhet dilje ke rruga Sulejman. Unë në futa ke rruga tjetër Sulejman, mora majtas ndoli Sulejman. E bëra rreth rrotullimin, ndoli Sulejman, dhe kur u ktheva, ndoli prap rruga Sulejman. E shë që dhe i biri botës u nga trua. Ti kishe futur një rrugë hyre mes, aty e gjente lokacionin direkt. Shumë shpejt do jetë instituti praj kontabilizve të miratuar, hyrem. Qketa shi? Për qa keni ardhur? Kam ardhur të lemroj Sulejmanin, që mbas dy ditve, ushtria ime do t'a pushtoj këtë palat. Kurse unë personalisht me ty, do të të vrasë. Dhe do të të pjek të këtura e druve. Sytë e tu, do t'i hanë fund për ëmbëlsirë. Asë së shtronë italianët. Shumë shpejt precipitoj kjo situatë, shumë shpejt. Më falni, gangsteri madhërishëm, po t'u deshi shërptor, mbaje numërin tim t'a keshat. Tani kam shumë frikë. Ta shetë lutëm, hyrem. Në qo se ke tani frikë, thua e ta shti kam frikë, se nga trojem. Se s'mund tjetë edhe tani në tjetën kokë, në tjetën fjali, dhe unë të nga trojem tani. Të lutëm shumë, hyrem. Thua e tani kam frikë, ta shi ke frikë. Ta shti kam frikë. Mos ke frikë fare. Sepse unë jam sultani madhërishëm dhe transmitohem në prime time në TV Klan dhe jam i pamposhtur dhe ja tregoj marmiqve vëndin. Ja kështu, ma dje Ky tipi këtu, e di kur transmetohet apo jo? Kur? Në 12 natës, unë jam në prime time, a i jepet mbas fevziut, ka raste që fevziu mbaron në orë një e gjysë, mi imagino kur jepet a i. Milje, jepet vonë, po ama këtë panxarë në qisa paska. Atër më duhet ljargohem. Kalofshi bukur. Ose të shtronë italianët. Ciao. Tani, ta shti, e vazhdoj muhabetin ku e lam? Po, e vazhdoj. Ik pak, shërptor, se kemi pak... Jo, jo, muhabetin e rrugës, po them. Atë rrugës. Shkoj me bisedojmë diku tjetër. Eja. Na bëj darkën gati. E vet, krye bukuri, sot tani ma dhe... Ec në lodhën këto muhabetet e sultan lëqeve, por në fakt, letë këthejmi pak në histori. Nga jo ko rruga më e famshme në gjade më me shumë lokale, mori e emrin e hyremit, por vitet do kalojnë, do ikin dhe më pas kjo rrug do të quaj rruga e salës. Miru pafshim në sërin e radhës, e vend një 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 një